e i pasakon çfarë është shfaqur poshtë zyrës së kryeministrit Edi Rama. Një imazh i pasakont është shfaqur poshtë zyrës së kryeministrit të vendit Edi Rama. Janë fotografuar tre kuaj që po qëndrojnë në katin e parë të godinës. Bëhet fjalë për një ekspozitë për kohë që përfshin tre kuaj të zi, që do të mbahet në orët e mbrëmjes që parashikon shfaqje brenda kryeministrisë. Kuajt kanë tërhequr vëmendjen e qytetarëve të cilët janë ndalur për t'i parë. Ka pasur edhe nga ata që i kanë fotografuar për t'i shpërndarë më pas në rrjetet sociale.